Spahiu, në këto kushte, më fal, si mund t'i cilësojmë marrëdhëniet Greqisë-Shqipërisë sot? Dhe cilat mund t'jenë çështjet, sigurisht që ka çështjet pas zgjidhura mjaftueshëm, por cilat janë ato më kryesoret? Marrëdhëniet Shqipëri-Greqi mbeten ende të tensionuara. Sepse kryeministri Rama tha që është partneri i pa zëvendësueshëm Greqia. I rëndësishëm. Unë mendoj që Rama e ka thënë për efekt të retorikës diplomatike dhe politike se ishte në Selanik, por në fakt është e kundërta. Greqia ka vlerë për Shqipërinë vetëm për një arsye, sepse është i vetmi vend në Ballkanin Jugor, i cili është antar i BE-s. Pra, dhe nëse Shqipëria vazhdon të kërkoj reciprocitet, Greqia gjithmonë ka qenë pjesë kërcënuese për Shqipërinë me të drejtën e votës dhe vetos për të penguar procesin e antarësimit të Shqipërisë në BE. Vetëm për këtë vlerë ka partneritet Greqia. Në çdo lloj aspekti tjetër, qartazi, Shqipëria ka prioritet në rajon, shtetet tjera, që do të thotë Turqia, Kosova, Malizi, Maqedonia, Kroacia, janë partner më të rëndësishëm për Shqipërinë në çdo lloj aspekti, qoftë aspektin tregtar, se sa Greqia. Greqia, në një farë mënyrë, ka qenë dhe mbetet një faktor penges në procesin e integrimit të Shqipërisë, sepse gjithmonë Greqia kërkon një lloj koncesioni të pandershëm. Bëhet kjo underground, Spahiu, pra kjo pengesa është underground apo është e hapur dhe kjo dihet? Jo, mendoj që Greqia pretendimet e saj i ka të drejtë për drejta. Problemi ajo çfarë e vështirëson është aleancat politike që ka. Dëgjoj, vetëm Greqia ka një aleancë politike, siç është kjo me opozitën, dhe ka pretendime politike në vendimarrje. Kjo nuk ndodh as me maqedonësit, as me serbët, as me malazezët, as me turqit. Pra, ne kemi një parti greke në Shqipëri, e cila është në aleancë dhe do të vinë pushtet. Dhe këtu lind konflikti. Pra, Greqia, në përmjet votave të opozitës shqiptare, do të kontrolloj qeverisje në disa qytetet të jugut të Shqipërisë. Këtë pretendim nuk e kanë as serbët, nuk e kanë as turqit, nuk e kanë as maqedonësit, nuk e kanë as malazezët. Greqia ka pretendime territoriale dhe pretendime politike në Shqipëri. Dhe kjo hap një problem serios. Dëgjo, unë kam një pyetje 1 milion për shqiptarët në Shqipëri. A mundet një shqiptar, qoftë demokrat, na thotë se opozita shqiptare dhe Sali Berisha nuk kanë dalë në një deklaratë për të reaguar dhe mbrojtur gazetarët e Shqipërisë, të cilët dje u bllokuan në kufirin grek. Opozita e cila proteston me mosbindje për shumë problematika, hesh kur ka shkelje të drejtave të njeriut të shqiptarëve në raport me Greqinë. Pse? Sepse opozitës shqiptare intereson më shumë Greqia. Në konfliktin e djeshëm, opozita mbajti krahun e Greqisë dhe jo gazetarëve të Shqipërisë. Dhe mua më vjen keq që vetë gazetarët nuk e evidentojnë këtë fakt, se për të parë se si ndjehen të braktisur, qoftë në një provë të cilën u vendos dje politika shqiptare. Dje u pa qartazi se kush është për interesat e shqiptarëve. E qartë. Berisha dhe forcat e tjera aleate heshtën për incidentin në kufit të Greqisë. Spahiu.